Në përgjigje të ultimatumit të partive pro-serbe për një qeveri të re të koalicionit aktual deri më 10 dhjetor, Dritan Abazovic ka publikuar në faqen e tij një foto ceremoniale me flamurin e Malit të Zi, një akt që thuajse nga të gjithë komentuesit është konsideruar si një pranimi ides që shqiptari i e bardha në të zez të emrohet kryeministri i vendit. Thuajse të gjithë e kanë uruar numrin 2 të qeverisë, i cili para pak ditësh u takua në Podgoricë me zyrtarin e lartë të Departamentit të Shtetit Gabriel Escobar. Ndërkaq dy parti opozitare, përkatësisht dy parti shqiptare, Forca e Genci Nimambegut dhe Lista Shqiptare e Nik Gjeloshajt, kanë propozuar një qeveri pakice me Dritan Abazovicin kryeministër. Madje Nimambegu ka deklaruar se opozita do të votojë rrëzimin e qeverisë aktuale në seancën më të afërt kur të kalojë buxheti për vitin 2022. Numrat për këtë operacion janë shumë lehtë të arritshëm. Pasi e gjithë opozita ka 40 deputet, e nëse i bashkohen 4 deputetët e Abazovicit, bëhen 44. Kurse majoranca aktuale, nëse i ikën e bardha në të zez, ka vetëm 37 deputet. Por shumica e qeverisës ka reaguar ashpër ndaj qëndrimeve për një qeveri të opozitës me Dritan Abazovicin. Kryeministri Zdravko Krivokapić, kryeparlamentari Aleksa Beçiç kanë deklaruar se ky eksperiment do të ishte shkatërrues, ndërkaq kreu i Frontit Demokratik Milan Knezević ka kërkuar zgjedhje të menjëhershme të parakoshme parlamentare, duke mos pranuar një qeveri pakice. Ndërkaq Nimambegu deklaroi në Gradska TV se Forca do të votojë për rrëzimin e qeverisë aktuale dhe do të mbështesë çdo zgjidhje që do ta kthejë Malin e Zi në rrugën e duhur. Ai ka kundërshtuar mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme për para vitit 2024, duke ju përgjigjur partive pro-serbe, të cilat kërkuan që pakicat të bashkohen qeverisë aktuale. Sipas Nimambegut, kjo thirrje nuk është sinqert, ne kemi dërguar një shkres në qeveri nga ku nuk kemi marrë përgjigje. Kur tashmë ishte formuar qeveria, ministri Leposavić deklaroi se kërkesat tona ishin jo kushtetuese, theksoi ai. Kreu i Partisë Shqiptare ndërkaq ka vlerësuar Milo Gjukanovicin si një figurë historike. Nëse ai si president i shtetit dhe i qeverisë është i lidhur me veprimtari kriminale, i takon organeve të drejtësisë ta përcaktojnë. Por politika e tij ndaj pakicave është një arritje e rëndësishme, than Imambegu, kurse kreu i parlamentit njëkohësisht kreu i Partisë Demokratike Aleksa Beçiç tha se nuk do të mbështesë qeverinë e pakicës, që sipas tij do të thotë përmbysje e vullnetit elektoral të qytetarëve. Beçiç tha gjithashtu se planifikon të thërrasë seancën e kuvendit nga data 10 deri më 15 dhjetor, kur në rendite do të jetë buxheti për vitin e ardhshëm dhe disa akte të tjera ligjore. E këtu pritet që të rrëzohet qeveria aktuale, ku si zgjidhje njëra pal kërkon zgjedhje të reja e tjetra qeveri të pakicës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.